Policia e Tetovës ka shtuar kontrollet në rrugët ku gravitojnë nxënësit, sidomos në orët e para të mëngjesit, kur edhe fillon procesi mësimor, dhe pas dite kur mbarojnë orët. Ky aksion i policisë ka për qëllim rritjen e sigurisë dhe shmangjen e dukurive negative. Pjestarët e policisë nga sektori për punë të brendshme Tetovë, për çdo ditë gjatë ndërimit të turneve, gjatë fillimit të procesit arsimor dhe gjatë mbarimi gjithashtu, patrullojnë në afërsi të shkollave, kryesisht në përhyrje të shkollave, me qëllim që të parandalohen pra prishje të rendit dhe qësisë publike, qarkullimin e personave të cilët janë të njohur për pjestarë të policisë kryerës të veprave të ndryshme penale dhe siguri më të madhe për nxënësit në për shkolla. Drejtuesit e shkollave kërkojnë që në afërsi të shkollave në vazhdimësi të ketë patrulla policore. Biles prezenca e tyre është e mirë se ardhur për ne, për shkak se ne nuk posedojmë rroje sigurimi afër objektit të shkollës dhe çdo iniciativë e tillë për prezencë policie do të ishte më shumë se e nevojshme. Kjo për më tepër jo vetëm për në objektin shkollor, por mirë do të ishte edhe në lëvizjet e tyre në mjetet e transportit. Njëkohësisht dua të theksoj se edhe nga ana e sektorit për arsim dhe komunës, fillimisht në përfundim të vitit të kaluar, në shkarkuar nga ne që të bëjmë aplikimin për politimet e reja për rroje sigurimit veçanti. Sa do jetë kjo e mundur të na miratohet, edhe kjo do jetë një gjë e domosdoshme. Kjo rrugë ka nevojë të jashtëzakonshme për sigurimin apo për pjesëmarrjen e policisë, për sigurimin e nxënësve dhe gjithë të punësorve apo edhe të prindërve që vinë këtu, domethënë gjatë sjellës së nxënësve në shkollën tonë. Një pengesë shumë e madhe, edhe këtë e kemi evidente, ne gjithmonë e kemi evidente, veçanërisht te shkolla jonë, veçanërisht në këtë pjesën e parë, domethënë të trotuarit, parkohen shumë dhe kjo do na ndihmonte shumë nëse policia do të thonë të merrte masa për pastrimin e trotuarit. Policia e Tetovës edhe në të kaluarën ka zhvilluar aksione kontrolli në shkollat e Tetovës. Kohë më parë, në dy shkolla të mesme të këtij rajoni, dy nxënës u kapën me substanca narkotike, ndërsa kishte edhe raste kur disa nxënës në çantat e tyre mbanin armë të ftohta, si thikë e boks hekuri